Vllaznia do ta ketë ndeshjen e radhës të saj përballë Teutës në transfert. Zyrtarisht është vendosur që Kuqeblu të luajnë me 7 shkurt përballë Durrësakëve në orën 17:00. Natyrisht që për Vllaznin, por edhe për Teutën gjithashtu, do të jetë një ndeshje e vështirë. Të dy këta skuadra vinë role të kundërta. Teuta ka favor faktorin fush përballë Shkodranëve, por gjendja e tyre morale nuk është më e mirë e mundshme. Ekipi bregdetar humbi në javën e kaluar përballë Flamurtarit me rezultatin 0-1 në Vlorë, ndaj Vlonjatëve të cilët diskutojnë mbijetesën këtë sezon, sidomos në këtë pjesë të dytë të kampionatit. Në këtë mënyrë, Teuta do të kërkojë me doemos një rezultat pozitiv përballë Vllaznisë, sepse është në luftë për vendin e tretë dhe një hap i gabuar nuk i lejohet. Nga ana tjetër, Shkodranët, ndryshe nga kundërshtarët e tyre më në fund, kanë arsye që të futen në fushën e lojës edhe pse luajnë në transfert me moralin lart. Kuqeblu të arritën që javën e kaluar të fitojnë ndaj Skënderbeut, skuadrës që kryeson rënditjen në Super League. Fitoria 1-0 përballë Korçarëve jep më shumë motiv Vllaznisë. Gjithsesi, 3 pikët e marra ndaj Skënderbeut mund të kthehen në një bumerang. Ajo që kërkon edhe vetë stafi teknik me në krye trajnerin Armando Cungu është që futbollistët e Vllaznisë të jenë me këmbë në tokë dhe të shmangin euforinë, sepse mund të jetë dëmshme. Teuta Vllaznia historikisht ka qenë një përballje që ka dhuruar emocione dhe e tillë pritet edhe ndeshja radhës mes tyre. Vllaznisi mungojnë Sefa e Krymi për shkak të kartoneve, por do të zëvendësohen nga Tafili dhe Malazezi Rudovic. Shkodranët do të tentojnë të marrin një rezultat pozitiv edhe pse nuk është as pak e lehtë në transfert në sfidën ndaj Teutës.